Ishte Vizion Plus, mirëmbrëma të gjithëve, mirë se vini në vizionin e Pasdites, në takimin ton të përditshëm. Faleminderit që po e kaloni këtë pasdite me ne, ku do të sjellim në pjesën e parë një histori dashurie, një histori që ka sjell Stevenin nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës në Shqipëri, duke takuar kështu edhe dashurinë e jetës së tij, me të cilën kanë kryer edhe një ceremoni martësore që është bërë mjaft virale me fotot në rrjetet sociale. Ne ditën e sotme do ta njohim Stevenin pak më shumë, por patjetër edhe Jeartën për të na treguar pak edhe sakrificat që kanë bërë në këtë miksim kulturash për të vazhduar kështu dashurinë e tyre. Sa kaq në pjesën tjetër të emisionit do të ndalemi pak edhe te këshillat që në fakt në rrjetet sociale japin të gjithë, por sot në mënyrë profesionale ne do të jemi me 3 vajza të cilat ushtrojnë profesionin e personal trainer, do t'i njohim ato më shumë si kanë vendosur që të ushtrojnë këtë profesion, pse jo të na japin edhe disa këshilla duke qenë se jemi në prag të sezonit veror për mënyrën se si duhet të mbajmë trupin në formë. Historitë e dashurisë janë gjithmonë të bukura për të dëgjuar dhe patjetër japin një frymëzim kur bëhet fjalë për dashuritë të cilat i kanë kaluar sakrifica dhe mbi të gjitha kur kanë të bëjnë një miksim kulturash. Ne ditën e sotme kemi një çift i cili është fiks si një miksim kulturash, Shqiptaro-Amerikan. Ditën e sotme në vizionin e Pasdites është një çift që ka bërë edhe xhiron e rrjetit me fotot e dasmes, Jearta Caushi, mirë se vjen, kënaqësi të kem në vizionin e Pasdites. Faleminderit, kënaqësi të jem këtu. Po ashtu edhe bashkëshorti yt, Steven Robert Weber, mësues historie, mirë se vjen, kënaqësi. Oh, faleminderit. Welcome. Thank you. Steven në fakt nuk komunikon ende në Shqip, sa vite u bë që është në Shqipëri, Jearta? Okej, në Shqipëri rreth 2 vite gjysmë, 3 po bën. Një kohë relativisht e shkurtër për të mësuar shqipen. Megjithatë është në një kurs për të mësuar, kështu që besoj arrin të kuptoj deri diku? Kupton disi, por ndoshta jo nëse ne flasim shumë shpejt në përditshmërinë tonë. Dhe gjithsesi shqipja i duket shumë e vështirë. Duket, patjetër. Gjuha shqipe në fakt konsiderohet si një nga gjuhët më të vështira. Megjithatë, duke qenë se ka vendosur të jetoj këtu, do duhet të përshtatet, sidomos që edhe bashkëshortja e tij është shqiptare. Më trego pak, Jearta, si jeni njohur me njëri tjetrin? Okej, është një histori, domethënë disi e çuditshme, por jo e pamundur. Unë isha me pushime me një nga shoqet e mia që jeton në Suedi, dhe ndërkohë ishim në Sarand bashk, dhe ndërkohë Steven kishte disa muaj që ndodhen në Sarand, por nuk kishte vendosur që aty të qëndronte gjatë, sepse është gjithkohon, ishte një person që pëlqen shumë të udhtoj, dhe është gjithkohon në udhtime dhe vetëm pas pak muajsh do ta linte Shqipërinë. Domethënë Saranda ishte destinacioni i tij i fundit dhe më pas do largohej. Njohja ndodhi në një bar, ndodheshim të dy me miq të ndryshëm, edhe aty nisi biseda nga një shoku i tij në fakt, me shoqen time që unë isha, edhe pastaj çdo gjë pjesa tjetër është histori. Janë 3 vite që jeni njohur apo? Jo, janë 2 vite që jemi njohur. Po. Steven ndërkohë kishte në Shqipëri më shumë kohë, dhe Shqipërinë e zgjodhi, por ndoshta duhet flasja ai më shumë për pjesën e tij. Çfarë i pëlqeu më shumë, po patjetër do ta pyesim, po duke qenë se the pjesa tjetër është histori, ne ato histori duam të dëgjojmë. Sepse patjetër kur je me pushime mendohet që mund të jetë një njohje rastësore dhe nuk mendohet që do shkohet më tej, që do lidhësh jetën me atë person që sapo ke njohur, apo jo, si ishte për ju? E gjitha u la vetëm nga ajo biseda që ne patëm në një grup shoqëror të madh, të gjithë folëm me njëri tjetrin atë natë dhe u larguam, domethënë vetëm në atë moment u larguam gjithë edhe kaq. Normalisht unë u ktheva të nesërme në Tiranë sepse pushimet tona mbaruan aty. Më pas Steven vendosi që të vinte në Tiranë për të takuar. Ju kishit shkëmbyer ndërkohë numrin e telefonit apo rrjetet sociale? Po, kishim shkëmbyer ndërkohë rrjetet sociale, edhe numrin e telefonit. Ndërkohë pati gjatë kësaj kohe një bisedë, po normalisht që biseda ishte shumë e vakët. Dhe në momentin që ai vendosi që të vinte për të bërë të famshmin date që i quajnë amerikanët, date-i ndodhi në Tiranë. Domethënë ishte një takim prap shumë i vakët dhe ndoshta sepse edhe anglishtja ime nuk ishte aq perfekte në ato momente. Steven flet shumë shpejt dhe unë në fillim e kisha të vështirë që ta kuptoja, po, e kisha të vështirë që të kuptoja të gjitha fjalët. Kështu që sa u morëm vesh në atë datin e parë. Më pas ai prapë u zhvendos në Sarand, sepse aty po qëndronte për momentin, aty kishte edhe miqtë e tij, edhe pas disa muajsh
2 muaj, le të themi, vendosi që të vinte në Tiranë. Vinte të qëndronte gjatë, apo thjesht për të takuar? Që të qëndronte fillimisht për të njohur, për të dhënë kohë njëri tjetrit që të njiheshim, sepse normalisht njohja nuk ndodh vetëm me një takim, nuk ndodh as përmes bisedave në WhatsApp ose në telefon, kështu që vendimi ishte për të ardhur këtu për të kaluar më shumë kohë bashkë për të njohur. Ndërkohë, Steven kishte lënë jetën e tij në Amerikë, apo jo, dhe kishte vendosur që të qëndronte gjatë këtu. Një zgjedhje që besoj ka qenë deri diku e vështirë, apo jo? What you liked more about Jearta, Steven? Jearta always has a very understanding heart. She's always very forgiving. Unë kam një zemër shumë të mirë, ndoshta edhe sepse përkthimi anglisht në shqip nuk është gjithmonë 100% në mënyrën e duhur, sepse kujdesem për të, le të themi, dhe jam kujdesur edhe për marrëdhënien tonë. E qenë e vështirë për Steven që të përshtatet me realitetin shqiptar? Si ka qenë në fillim? Was it hard for you to live in Albanian reality? Albania can be a very interesting country, to say the least, of course. For example, you go on the roads and people drive very fast. That's never really made sense to me, and I don't think it ever will. At the same time, Shqipëria I duket shumë interesante. Dhe një nga gjërat që ai përmendi dhe në fakt është një nga bisedat tona më të shpeshta është lidhur me trafikun, edhe me mënyrën se si jepet drejtojnë njerëzit makinën në Tiranë, veçanërisht, po, sepse janë gjithkohon me shumë shpejtësi. Gjëja tjetër që përmendi është lidhur me momentin që ikën në dyqan dhe kërkon që të kthehen paratë e mbetura mbrapsht. E ka shumë vështirë që ta kuptoj, sidomos në fillim e kishte shumë vështirë që ta kuptonte. Besoj se këtë e lidh edhe me faktin sepse njerëzit vazhdojnë ende flasin me leku vjetër dhe leku i ri. Ka qenë e vështirë Jearta që të vinte në Shqipëri, çfarë thoshte ty në fillim dhe mbi gjithasë e kanë pritur edhe lajmin prindërit e tij që ai do të zhvendosej këtu dhe do të martohej me një vajzë shqiptare. Në fakt, historia ne u njohëm kur Steven ishte këtu, por jo për mua. Steven ishte këtu në vijim të disa udhëtimeve që ai po kryente, pasi vendosi që të lëvizte dhe të shkëputej pa nga Amerika, sidomos gjatë periudhës së Covid. Kështu që ai ka u largua nga Amerika në periudhën e Covid, edhe sepse shkollat u mbyllën dhe mësimi bëhej online, kështu që e pas një mënyrë shumë më të kollajt për ta vazhduar punën e tij edhe online. Ai mendoi që të merrte një tur në fakt dhe nisi me Ballkanin, nuk kishte qenë më herët asnjëherë në Ballkan. And I'm talking about your tour that you decided to take when you decided to come in the Balkan. Okay. So you first were in Serbia? Yes, so I was in Serbia for 3 months. Then from there I spent a month in Macedonia, a month in Kosovo. Then I came to Tirana for about a month before going to Saranda. Big reason why was during COVID, it was open, and of course same time you do get a 1-year visa on arrival to Albania, which made things a little bit easier to plan out for the future. Por çfarë i pëlqeu më shumë në Shqipëri, sepse duket që ka kaluar edhe vende të tjera dhe duket se zemrën në fund ja mori Shqipëria, ka vizituar Serbinë, Maqedoninë, po Shqipëria është vendi që i mori dhe zemrën, apo jo? What did you like more? What do you like more about Albania? The food is always very good. The people are friendly overall, except when they're driving, though. Okay, beside that, it's a trustable country. When it comes to the average person, there's a lot that's in place to make somebody want to be here. Let's see, prices are always very good overall. I think those some does the benefit to natyra. Natyra më e bukur që mund gjesh në një shtet kaq të vogël, por gjithashtu edhe ushqimi, që është fantastik. Dhe e këtë e thot gjithkohën, sepse ushqimet janë bio, edhe çmimet. Normalisht për një person që është mësuar diku tjetër në Amerikë mbi të gjitha. Por edhe që paguhet jo me pagesat e Shqipërisë. Sepse aktualisht, për ta shpjeguar pak, Steven nuk punon në Shqipëri, apo jo? Si vepron për të ardhurat e tij, sepse ti the që punon online në këtë rast, pra duke të qëndruar në Shqipëri, por duke punuar si? So you work about your job, you work online?
Sure. So I work online as a history teacher, world history events, and then also world civilizations. Punon online si mësues historie për historinë e botës edhe për historinë e civilizimit. It's with a company based out of Kyiv in the Ukraine. And I've been with them for probably about maybe 2 years or so far. Okay. Është një kompani që në fakt e ka bazën në Kiev, në Ukrainë, dhe punon për këtë kompani për rreth 2 vite pak. Ndërkohë, Jearta është jashtë kësaj bote të mësuesi, sepse lidhesh me një punë që ka të bëjë me komunikimin, koordinatore komunikimit, apo jo? Po, jam koordinatore komunikimi e projektit Boost Employment të një organizate në Shqipëri, dhe realisht deri në momentin që pari se të njëja Steven isha shumë jashtë të më thënë ides të punuarit online, dhe sidomos në këtë profesion. Çfarë ka pëlqyer ke Steven? Çfarë të bëri të dashuroheshe me to, sepse më thej që takimet e para kanë qenë disi të vakta, ndoshta edhe për shkak të anglishtes që nuk ishte në nivelin e dur për ta kuptuar dhe më pas çdo gjë ndryshoi? Edhe ndryshimi i kulturës ka ndikuar shumë, domethënë në takimet e para ndryshimi i kulturës gjithashtu përveç pjesës së gjuhës, për edhe kultura. Atëherë çfarë më pëlqen, realisht çfarë më ka pëlqyer tek Steven dhe më pëlqen është sepse është shumë liberal në të menduarit e tij, në përgjithësi, në mënyrën se si i bën planet ose se si mendon, por në të njëjtën kohë është edhe shumë planifikues. Përveç se shumë emotiv, do më thënë të shpreh edhe nuk e ka as pak të vështirë që të shpreh çfarë ndjesish ka, ose nëse i pëlqen diçka që ta shpreh atë, çfarë mendon se duhet të ndryshojë, do më thënë një farë sinqeriteti që ne kemi gjatë gjithë kohës me njëri tjetrin. Do më thënë nuk kemi vendosur në asnjë moment të themi barjera, që kujdese çfarë thua ose çfarë bën, por kemi vendosur që të jemi shumë të hapur me njëri tjetrin. A kishe menduar Jearta që do të përfundonte kjo dashuri, do të finalizohej në një martesë? Si e shihje në fillim? Jo, unë jam person që nuk bëj plane. Jam shumë ndryshe. Po, jam shumë ndryshe. Unë jam një person që nuk bëj as pak plane, realisht nuk e kisha menduar. Në fillimet e lidhjes mendoja që okej, le të njihemi bashk, nuk e di se ku do shkoj kjo e gjitha, por që u finalizua me një martesë dhe as në fillimet e mia pavarësisht pas fejesës, le të them, pas propozimit, prap në fillimet e asaj periudhe nuk e kisha menduar që do bëja një dasëm. Kështu që është dashuria juaj edhe një shembull që mos të paragjykohet gjithçka që në fillim, se ndoshta ti kishe menduar që nuk mund të përfundohej në martesë, nisur edhe nga komunikimi i vakët që kishit në fillim dhe ja ku është çdo gjë e realizuar më së miri dhe mbi të gjitha me një dashuri shumë të madhe, apo jo? Po, unë mendoj që gjërat ndonjëherë duhet t'i lësh të rrjedhin edhe domethënë mos të ngutësh gjërat sepse besoj se çdo gjë vjen në kohën e vet. Besoj ka qenë Steven i pari i cili ka takuar prindërit e tu, apo jo, duke qenë se ndodhej në Shqipëri. Po, Steven ishte i pari. Ndërsa ti sa kohë të është dashur për takuar vjerrin dhe vjerrën dhe si ka qenë ai raporti i parë? Vjerin e kam takuar para dasmës, kur çdo gjë ishte planifikuar tashmë le të themi, okej, ishin planet e fundit lidhur me dasmën. Dhe komunikimi ishte shumë i lirshëm edhe me atë. Ai qëndroi për rreth 1 muaj e pak këtu dhe ajo dashurua me Shqipërinë. Momentin e parë që iku atje, po mendon që të kthehet sërish. Mund të ketë një zhvendosje familjare në Shqipëri. Po, besoj se shumë shpejt mund ndodhi kjo. Komunikimet me atë ishin shumë të lirshme, shumë të thjeshta, do më thënë, jo një komunikim tradicional, nuk e di sepse ndoshta edhe këtu kohët e fundit ka ndryshuar kjo marrëdhënia mes nuses edhe vjerit, por gjithsesi në rastin tim, ndoshta edhe sepse kultura është tjetër, nuk e kanë as pak të barierën mes gjeneratave ose mes sjelljes, kështu që realisht komunikimi është shumë normal. Ka qenë e tillë situata edhe për Stevenin kur ka takuar prindërit e tu? Like, how was the first meeting with my parents, or in general the meeting that you have with my parents? Sure. So the first time was at Strandaville, a Mexican restaurant on Mother's Day for Jearta's mom.
And the second time was at Poker-Des when I officially met her father. That was a little bit, of course, a scary moment, but he was very friendly right away. It was not a problem. But I had this idea in my head that Albanian fathers are going to kill me, especially if I do anything wrong at all. So no, but it wasn't quite the case, though. I prepared you that will not be like that. Yes, but I was well prepared. Okay, normalisht ishte pak I sikletshëm dhe u shpreh që kishte një farë ndjesi e frike para se takonte babain tim. Steven fillimisht ka takuar mamin për ditën e nënave. Ditën e nënave në fakt që është në Amerikë këtu. Dhe më pas ka takoi të dy prindrit që ndodhin në Poker-Des verën e kaluar. Tha që kishte një lloj paragjykimi për baballarët shqiptar apo jo? Ishte krijuar një lloj paragjykimi. What did you thought that about Albanian's fathers? No, it's Google. Google said that Albanian fathers will kill you or they want to prove something. I think a lot of times though things are wrongly said about Albania. We had this perception. Për shkak paragjykimi niset për shkak të Google, sepse në momentin që ka kërkuar në Google lidhur me situatën e tij, besoj ka dalur si informacion që baballarë shqiptar që kanë shumë frikshëm mund të ndodhi diçka nëse bën veprimin e gabuar. Por edhe sepse në Google në fakt ka shumë informacione që janë pavërteta për Shqipërinë, që mund të jetë shumë e rrezikshme dhe sidomos nuk e di ndoshta po e përgjigjsoj, por kam vënë që të paktën për amerikanët ata bazojnë shumë fjalë çfarë lexojnë në Google, e kanë si informacion e marrin shumë për bazë. Duket se Steven kishte menduar që Shqipëria është një vend I rrezikshëm, por besoj tani ka ndryshuar mendim, pra shko se ka vendosur edhe të jetojë këtu. Ndalemi pak tek dasma, sepse ka marrë vëmendje shumë edhe fotot tuaja patjetër. Ishte një miksim kulturash edhe aty apo jo, si u vendos? Ishte një dasëm tradicionale shqiptare, por edhe me ndërthurje të Amerikës, Jearta? Po, dasma ideja në fillim të fare, në momentin që ne vendosëm që të bënim dasëm, donim që të ishte një dasëm me pak njerëz, me njerëz tanë më të afërt, në këtë rast me njerëz e mi më shumë, sepse ata ndodhen këtu, edhe një dasëm shumë e thjeshtë. Miksimin e kulturës në fakt e vendosim në momentin me muzikën, por edhe në momentin se si vendosim që të aredonim për pjesën e dekorit. Steven ishte ai personi që donte dhe vendosi që të zgjidhnim veshjet popullore për një moment, për një kërcim gjatë dasmës. Kështu që e ka dashur ai këtë pjesën tradicionale. Po, ai atë pjesën e kërkoi vetë Steven, edhe ne zgjodhëm një kostum të Shqipërisë mesme, nga që unë jam nga Tirana, kështu që të dy përfaqësuam Tiranën njësisht me një kërcim shumë të shkurtër. Pjesa e tjetër e dasmës e kemi edhe disa foto në fakt që shfaqen. Ky është momenti kur keni vendosur që të jeni edhe me kostumet e Shqipërisë mesme. Kjo është momenti kurorëzimit në bashki. Në fakt në këtë moment ishim vetëm familja ime me dy njerëz shumë të afërt. Shumë faleminderit. Gjithmonë idenë e një paraqitje sa më të thjeshtë. Këtë kam pasur në mend, ndoshta sepse kështu jam edhe unë prandaj. Keni menduar që mund të ketë një dasëm tjetër këtë herë në Amerikë? Ndoshta për njerëzit e Steven apo ato që ishin më të afërt erdhën në Shqipëri? Do you think to organize another wedding in US this time? It'd be very tempting to do so maybe one day in the future in 5 years or so. 5 years, okay. Or so. US weddings are a little bit different than Albanian weddings. I think that American weddings can often kind of be drawn out with lots of speeches and lots of programs, and they're not really all that much fun. Edhe në fakt për këtë pjesën e argëtimit të afërmit e Steven dhe babai Steven që ndodhej aty, kjo ishte përshtypja që dhanë, që ishte u kënaqën shumë, kërcyen shumë, pati shumë muzikë, pati shumë ushqim, domethënë për ta ishte shumë edhe shumë ndryshe nga. Por e pëlqyen si dasëm besoj, si shkoi gjithë impakti që patën në momentin që erdhën në një dasëm shqiptare. Çfarë I than Stevenit pasi mbaroi dasma? What did your relatives that were to the wedding say about the wedding? The ones that came
they enjoyed themselves. My dad was there. He spent about 1 month in Albania before the wedding. And he said that this is much more fun and much more interesting than American weddings. Let's see, I had a couple of friends that happened to make it, and they were there until probably about 2 or 3 a.m. They enjoyed themselves very much. Yeah, I think a lot of my friends kind of make a little bit different sometimes still. They've probably not been to a whole lot of weddings, but I still kind of see the big difference. Dasmat amerikane janë më shumë me një program edhe me fjalime, se sa me pjesën e argëtimit që ne realisht e kemi. Dhe gjithsesi e kanë pëlqyer dasmën sepse kishte një lloj ndryshimi dhe ishte një eksperiencë e re, apo jo? Të paktën këtë gjë i kanë thënë dhe i kanë përcjell Stevenit pas dasmës. Po. Ky ka qenë mesazh që kemi marrë më shumë nga të gjithë, domethënë veçanërisht nga personat që erdhën për Steven, që realisht mbetën shumë të kënaqur, edhe u argëtuan. Edhe sepse muzika që ne zgjodhëm nuk ishte vetëm ajo tradicionale shqiptare, po ne bëm një mix, zgjodhëm disa këngë bashk, bëm një mix të muzikës amerikane. E kuptoj. Besoj që ka qenë një dhëndër tipik shqiptar përderisa veshi dhe kostumin, apo jo? Si e shohin prindërit e tu Stevenin? Prindrit e mi, në fakt, momenti i veshjes së kostumit ka qenë surprizë edhe për prindrit e mi, për të gjithë familjarët edhe për motrën time, kështu që askush nuk e dinte dhe e përqyen shumë atë moment, sepse nuk e prisnin që të ishte zgjedhja e Stevenit. Po, për ta është, do më thënë, nuk ka nevojë që t'jetë tradicional shqiptar, përsa kohë që vajza e tyre ka zgjedhur, por Steven, do më thënë, ka një komunikim të herpashershëm, sidomos me mamin tim, i shkruan mesazhe ose njofton se ku kemi shkuar, ku kemi udhëtuar, si po ja kalojmë, është ai në fakt që merr iniciativën. Dhe besoj se komunikimi është shumë i mirë. What do you think about the relation you have with my parents now, after the wedding? Like, it's always been good. Her dad and I enjoy, I guess, like, imbibing in the local customs. Një nga pjetë që Steven pëlqen në Shqipëri është rakia, edhe kjo është një ulidhje ta shijoj? Po. Only small amounts. Only small amounts, so pak. Pak. A kanë filluar me pyetjen tipike shqiptare kur do bëheni me fëmijë? Ta bëjnë këtë pyetje Jearta? Jo, bëj këtë pyetje pa problem, sepse që në momentin para dasmës unë e prisja këtë pyetje dhe vazhdoj e marrë këtë pyetje, gjithsesi përgjigjja jonë, edhe sidomos për prindrit, sepse ata na njohin tash më mirë dhe mua më mirë, kemi thënë që kemi pak plane të tjera. Normalisht që një fëmijë mund të jetë i mirëseardhur kurdo që të vi, por për momentin plani jonë është që ta shijojmë pjesën e martesës para se të nisim një familje. Dhe besoj është ende edhe faza e parë, sepse 2 vite janë pak, besoj edhe Steven ka ende shumë për të mësuar nga Shqipëria. Nuk e di nëse ti ja ke treguar të gjitha ushqime tradicionale shqiptare dhe cili është ushqimi i tij i preferuar, se mësuam pijen, që është rakia e preferuar, apo nga ushqimet? Which is your favorite food? Albanian favorite? Favorite Albanian food? I think it's really tough to have something specific. The restaurants I've always found to be very good. I always enjoy chofta, shish kebab, souvlaki. I don't love burek, but it actually is a very nice change from what we happen to find in the US. But if I said anything, it would probably be the desserts. I think that in the world, the absolute best desserts are in Albania. It's nice when you can go to a bakery and you have so much selection at a great price. We don't have those same kind of opportunities to find desserts like that in the US. And even traveling abroad, I still don't find desserts the way that you do in Albania. When my dad was here, he nga ushqimet e preferuar janë qofte, shish kebabet, por besoj se ajo çfarë pëlqen më shumë në Steven janë ëmbëlsirat. Dhe sepse ideja që ti mund shkosh në një pasticeri. Po përmendur edhe byrekun, se duket se të gjithë e preferojnë si ushqim. Po, edhe byreku është i preferuari. Por ideja që mund shkosh në një pasticeri, në një furbuke dhe të mund të blesh shumëllojshmëri dhe çdo gjë është e freskët, është një mrekulli për Steven. Cila është fjala më e vështirë që ka për të thënë? Se tani është edhe në kurs apo e mëson gjuhën shqipe, cila i duket fjala më e vështirë shqipe? Which is the most difficult Albanian word? Hello, përshëndetje. It took a long time. Mirë, kjo besoj është e thjeshtë përderisa arrin ta thotë. Ju desh praktik. Po, ju desh praktik. Po.
Tani që e kam mësuar këtë, ka një fjalë tjetër që nuk arrin dot ta thot? After this one, another word that is... An interesting word? Another word that is difficult for you to spell it. I would say most Albanian words become quite difficult just because there's a different pronunciation. We don't hear many of the sounds growing up in the West. There's also, of course, a lot more syllables. I mean, for example, as a Persian date only because of most languages, hello is 2 syllables, but here's Persian date. Ka fjalë të gjata pak, edhe të vështira për t'i thënë në shqip. Besoj që pra shkosa edhe babai Steven I pëlqen shumë Shqipëria, mund të jenë ata të cilët do të zhvendosen këtu, sepse ju nuk mendoj që doni të largoheni apo jo Jearta, si janë planet për të ardhmen? Planet tona për momentin janë që të jemi këtu, edhe ndërkohë të vazhdojmë me udhëtimet, na pëlqen shumë të udhëtojmë të dy. Mua më pëlqente shumë që të udhëtoja dikur, por tani një spunto më shumë është Steven. Dhe sepse kur je dy dhe sidomos kur je qift është më e mundur për gjetur edhe të kohën edhe për të marrë një udhëtim bashk. What is your plan? Like to stay here? Yes. I think that we're here for at least another 2 years at a minimum. It's hard to always know what comes next 5 years, 10 years, 20 years. I've enjoyed my time in Albania. I don't have too much trouble staying here. I think there's always some good things and always some bad things anywhere you happen to go. A lot of people think, oh, I want to go to the US, it's going to be the land of so many other things, but the US also has its own problems too. I think, yeah. Steven nuk flet asnjëherë shumë mirë për Shqiptat, kështu që e pëlqen shumë Shqipërinë për duket se po e shijon, si thua. E shijon, realisht. Kështu që plani besoj që do jetë për të qëndruar gjatë këtu e mbi të gjitha për të udhëtuar. Unë ju falenderoj shumë që ju kisha në vizionin e Pasdites dhe ju uroj një jetë të lumtur së bashku, duke qenë se jeni edhe një çift I ri. Shumë faleminderit. Ishte shumë kënaqësi. Kënaqësi edhe për ne. E do të shkojmë në këtë moment në publicitet dhe rikthehemi pas pak.